Ja, unë fansat e mi më të zjarrt janë këta, për shembull, kur i ke para të puthin faqe, të thonë si ti s'ka. Dhe unë nuk e di si mund është me më thonë mu s'pjon, për shembull, ku të njëjtën kohë unë kam bo gjitha të burg. E kupton? Edhe të njëjtën kohë mundëm, jo mundëm, po ka ndodhë sigur që mund të kem rreziku edhe jetën, ku të njëjtën kohë për dy shpulla një shkën e s'punojnë në rend policisë, valla. Të shi si ma shpjegoti këtë gjë mu? Unë nuk merr me parazitat, valla, me lëpërushat, për zotin. A kupton? Shumica e marrin për dobësi, po ku i ke për ballë shifën gjona në gjë. Unë Sa i pa më është bro. Gjithsesi, ku i le Zoti do lloj peshash mbi tokë, a kupton? Ne jemi krijesat e tij, imagjinoje kur Zoti le diçka edhe e le gastile, a kupton? Ca parazita, ca si ta them unë valla, nuk kanë fjalë shpjegimi, a kupton? Po jam shumë larg unë, mor burrë, me këtë lloj tipa që më përmendi, për Zot.